Në studio, tani do t'jemi në lidhje drejt për drejt me guvernatorin e Bankës Shqipërisë, zotin Gent Sejko. Guvernator, përshëndetje, kënaqësi jemi bashkë. Presim pak. Përshëndetje, Andri. Guvernator, një pyetje. Jemi në një periudhë krize dhe janë futur në lojë bankat qendrore, qeverit, gjithandej. Në teori, kush duhet përballojë një krizë si kjo e kësaj përmase? Bankat qendrore apo qeverit? Apo të dyja bashkë? Andri, përshëndetje. Natyrisht që këtë krizë do ta përballojnë së bashku qeverit, bankat qendrore, por dhe të gjithë aktorët e tjerë, përfshirë këtu dhe sektorin privat. Pra të gjithë duhet jenë të përgatitur që efektet dhe pasojat e kësaj krize do të prekin të gjithë aktorët e tregut. Normalisht qeveria ka rolin kryesor, ne kemi theksuar që janë politikat fiskale, pra është fisku ai që merr rolin kryesor në përballimin e pasojave të një krize, ndërkohë që banka qendrore ka rolin e saj me politikat e saj makro, me politikën e saj monetare dhe politikën makroprudenciale për të ndikuar në zbutjen e krizës. Ne si bankë qendrore kemi kemi ullur normën e interesit, kemi ndikuar me politikën tonë monetare lehtësuese në mënyrë të menjëhershme për të reaguar në mënyrë proaktive pra për pasojat e për efektet, për zbutur efektet e saj krize, duke përpjekur të stimulojmë kreditimin, njëkohësisht kemi rritur dhe injektimin e likuiditetit nëpërmjet sistemit bankar për të plotësuar nevojat e ekonomisë me likuiditet. Guvernator, ndërkohë që qeveria ka reaguar proaktivisht nga ana e saj, po. Do t'i prekim, vetëm një detaj të vogël, ndoshta për teleshikuesit, ju keni dhënë një intervistë shumë të plotë dhe teje teknike për revistën Monitor pak ditë më parë, keni folur një takim me një pjesëmarrje shumë të zgjedhur njerëzish nga fusha e biznesit dhe sistemit bankar, por jo të gjithë ata që na shohin ne sot janë lexues të sprovuar të revistës ekonomike. Më lejoni vetëm të shpjegoj shumë shkurt që ulja e normës interesit që ju e keni bërë duke çuar në 0.5%, që është niveli më i ulët historik sipas juve vetë, në fakt e bën paran më të lirë dhe lehtëson shërbimin e kredis, pra Endri Gjafo ka marrë një kredi për shtëpi, presupozohet që të paguaj më pak dhe e bën dhe më të lirë kredin. Jam i saktë në këtë përkthim shqip të asaj që ju keni bërë si bankë? Shumë i saktë, Andri. Dakor. Atëre, si bëhet ju thatë që masën kryesore e ka marrë qeveria me politikat fiskale, pra me injektimin e ndihmës për bizneset. Por do ta paguajmë gjithë bashkë, edhe Banka Shqipërisë, edhe niveli bankar dhe gjithë bashkë. Si bëhet rakordimi me masat e qeverisë? Që në gjuhë teknike ju i thoni harmonizimi politikës monetare me atë fiskale. Praktikisht si, Ministrja e Financave ju kontakton, ju, na shpjegoni pak. Shiko, Banka Qendrore është një institucion i pavarur dhe unë po e theksoja që ne në plan të parë nëpërmjet politikës sonë monetare lehtësuese, për momentin është lehtësuese, ulim normën e interesit për të rritur kreditimin e ekonomisë dhe për të ulur koston e kredisë, por njëkohësisht për stimuluar dhe kreditimin dhe investimet, konsumin dhe investimet. Nga ana tjetër, qeveria me politikat e saj fiskale ndikon në rastin e kësaj krize konkretisht, duke i parë konkretisht veprimet që ka bërë, pra nëpërmjet paketave fiskale ka rimbursuar ose ka kompensuar nevojat e popullsisë në radhë të parë për pagën e luftës. Njëkohësisht ka lëshuar garancinë sovrane, e cila i ka dhënë mundësi bizneseve, garancinë e parë sovrane për të marrë gjithashtu paga nëpërmjet një garancie nga ana e qeverisë në sistemin bankar, por ajo që është më kryesore dhe që unë do thoja është harmonizimi i politikës monetare me politikën fiskale. Politika jonë monetare lehtësuese ka vazhduar, ka qenë lehtësuese edhe më parë për stimuluar ekonominë dhe ka vazhduar duke ulur normën e interesit, duke rritur injektimin e likuiditetit në ekonomi, ndërkohë që politika fiskale e qeverisë është dashur të ndryshojë. Pra, nuk kemi më në një situatë të harmonizimit ose të koordinimit politikës monetare të lehtësuese të Bankës Qendrore me politikën fiskale konsoliduese nga ana e qeverisë, por tashmë dhe qeveria do duhet ndjekë një politikë fiskale lehtësuese. Pra, gjithë këto masa janë në drejtim të një politike fiskale lehtësuese, pasi qeveria
ka shtyr taksat dhe tatimin e fitimit për një periudhë caktuar, sikurse është prezantuar, ka lëshuar garancitë sovrane në drejtim të Bankës nivelit 2 për ndihmuar biznesin për pagesën e pagave dhe një garanci e dytë sovrane në drejtim nevojave të biznesit është duke u firmosur me Bankën e nivelit 2 dhe do të bëhet efektive së shpejti. Pra, ky harmonizim është midis politikave të Bankës Qendrore, politikës monetare lehtësuese dhe politikave fiskale po ashtu lehtësuese. Njëkohësisht do doja të shtoja dhe politikat makroprudenciale që ne ndjekim, duken si fjalë të mëdha, politikat tona makroprudenciale janë ato që janë në drejtim të lehtësirave dhe ndryshimeve rregullative që ne kemi krijuar sistemit bankar nëpërmjet një shtyrje tremujore të kredive për bizneset dhe individët në vështirësi, gjithashtu dhe për të pasur mundësi ristrukturimit të portofoleve të kredive të bizneseve për t'i ndihmuar për ta kaluar me sa më pak dhimbje këtë situatë vështirë financiare që vjen nga pandemia. Por, dua gjithashtu të theksoj që është shumë e rëndësishme për ne dhe stabiliteti financiar i vendit. Stabiliteti monetar dhe stabiliteti financiar janë prioriteti kryesor, që do të thotë që ne do duam të bëjmë maksimumin, sistemi bankar do ndihmojë, do të bëjmë maksimumin për të kaluar këtë krizë, pa të cënuar në themel shëndetin e tij. Asnjëherë nuk duam të cënojmë shëndetin e sistemit bankar. Po. Do t'ju pyes për këtë, tek harmonizimi i politikave mes jush dhe qeverisë. Kush ndjek kë? Jeni ju që e ndiqni qeverinë apo qeveria që ju ndjek ju? Duket kështu si pyetje kurioztare, naive, por do t'ju shpjegoj pse. Në një situatë krize, në këtë situatë vështirë, natyrisht që prioritet merr fisku, pra marrin politikat fiskale të qeverisë, pasi ato kanë dhe barrën kryesore. Në këtë situatë, qeveria nëpërmjet këtyre paketave dhe masave të marra merr përsipër koston financiare të krizës nga sektori privat në sektorin publik. Pra transferohet kjo kosto. Sigurisht që kjo do të bëjë një rritje të borxhit dhe më pas në të ardhmen kjo kosto do të transferohet në brezat e ardhshëm, në pagesën në uljen e nivelit të borxhit, pasi borxhi dhe menaxhimi i buxhetit bëhet me taksat e qytetarëve, por për momentin qeveria po merr koston financiare të kësaj krize. Natyrisht që Banka Qendrore, sipas përcaktimeve dhe detyrimeve të veta ligjore, po ndjek politikat e saj të cilat nuk do të thoja eksaktësisht që ndjekin politikat e qeverisë, pasi politikat janë të harmonizuara, por Banka Qendrore po kryen rolin e saj në funksion të parametrave makroekonomik dhe në funksion të situatës makroekonomike. Guvernator, në datë 13 maj, ju kishit atë takim që ju përmenda pak më parë me biznesin dhe sistemin bankar, ku mbajtet një fjalim mjaft të detajuar mbi sfidat me të cilat përballet Shqipëria në këtë kohë krize dhe në një moment ju flisni për rënje ekonomike, papunësi dhe varfëri. Dhe do t'ju pyes dhe do t'a shtjellojmë ndoshta në fund bisedës një përmbyllje për atë që na pret në vlerësimin tuaj si guvernatori i Bankës Shqipërisë, i Bankës Qendrore. Por në datë 15, pra 2 ditë më vonë, kryeministri në komunikimin e tij me publikun thot, po e citoj: "Po ju them që në fund të vitit ne do të kemi rezultat ekonomik dhe financiar sipas parashikimit më të mirë se sa në fund të vitit kaluar dhe në vitin e ardhshëm do të bëjmë një histori të madhe suksesi. Kini besim për këtë?" Fundit citimit. Ndaj ju pyeta se si harmonizoheni, se si rakordoheni me qeverinë, që vlerësimet që keni ju si guvernator dhe kryeministri si kryeministër mos jenë kaq të distancuara dhe jo absolutisht në të njëjtën gjatësi vale në pamje të parë. Keni një koment për se si do të jemi në fund vitit? Të shkurtër. Nuk besoj dhe nuk gjykoj që vlerësimet dhe gjykimet janë të distancuara. Natyrisht që kryeministri, qeveria shqiptare ka analizën e saj, ne kemi analizën tonë. Unë ju thash që në fillim të intervistës që Banka është institucion i pavarur. Ne në bazë ligjit jemi dhe këshilltari i qeverisë, por më konkretisht ne koordinojmë në mënyrë intensive, sidomos në këtë situatë krize me Ministrinë e Financave, jemi pothuajse në komunikim të përditshëm për shumë element, qoftë për menaxhimin e situatës likuiditetit, e cila ndërlidhet, nuk mund të funksionojë ndryshe nëse Banka Qendrore nuk është ndërlidhur me Ministrinë e Financave, pasi ne jemi dhe bartës dhe menaxhues të llogarive të qeverisë si Bankë Qendrore.
Po për gjithë elementet e tjerë në funksion menaxhimit të krizës, ne jemi në komunikim me Ministrinë e Financave, gjithashtu jemi në komunikim dhe me Ministrin Ahmetaj si koordinatori i qeverisë për këtë gjendje. Në këtë situatë ne jemi në mënyrë të vazhdueshme në komunikim dhe në një punë të koordinuar dhe të organizuar. Nga ana tjetër, Banka Qendrore ka vlerësimet e saj, ka konkluzionet e saj në funksion të krizës dhe qeveria ka konkluzionet e veta. Në përgjithësi ne jemi në një linjë, nuk do të thotë që të jemi në mënyrë absolute perfekte në parashikime shifrore ose konkludive të ngjashme eksaktësisht, por kam përshtypjen që nuk kemi ndonjë kontradiksion sikur se ju thatë. E rëndësishme është që neve të kuptojmë që kjo është një situatë kalimtare, një situatë e cila patjetër që është kalimtare dhe të harmonizojmë dhe të koordinojmë politikat tona ekonomike si aktor kryesor publik në mënyrë që kjo krizë kaloj sa më shpejt dhe fatura e kësaj krize të kompensohet sa më shpejt. Guvernator, në takimin me biznesin ju keni thënë se ne, pra do më thënë Banka Shqipërisë, Banka Qendrore, injekton çdo javë në sistemi financiar rreth 2% të produktit të brendshëm bruto para, pra injekton likuiditet. Paralelisht me to, thot kemi marrë masat operacionale për garantimin e furnizimit ekonomisë me para fizike në përgjigje të kërkesës së shtuar të saj. Si e bën një bankë e Shqipërisë injektimin e likuiditetit? Sepse po flitet shumë këto kohë, edhe në rrjetet sociale, dhe njerëzit po mendojnë që mund të printojnë para, Casa de Papel, printo para, hitin treg dhe në rregull. Jo, neve kemi bërë furnizimin e tregut me likuiditet në mënyrë vazhdueshme dhe kemi plotësuar kërkesat dhe nevojat e ekonomisë nëpërmjet sistemit bankar me likuiditet. Për hir të vërtetës, në periudhë ka pasur një nevojë në rritje nga sistemi bankar dhe nga ekonomia për likuiditet, për arsyet e shkaktuara nga situata e pandemisë. Normalisht nuk ka parametra të caktuar, nuk është se printohen parat ashtu sikurse mund të jetë perceptuar ose dëgjuar. Banka Qendrore ka formulat e saj, ka llogaritjen e qarkullimit monetar dhe natyrisht parat hidhen sipas nevojave të tregut, por gjithmonë pa ka përcyer disa limite, disa kufi, të cilat do të shkaktonin inflacion. Paraja e hedhur në treg ka qenë sipas nevojave të ekonomisë, por ne as nuk kemi printuar, as nuk kemi hedhur një prerje të re, eksaktësisht të kërkuar ose të imponuar nga kriza. Ne kemi hedhur pikërisht ato para që ka pasur nevojë sistemi. Normalisht porosit për prerje dhe kartponetat e reja janë bërë që vitin e kaluar, unë do ta theksoj pasi në bazë të njoftimeve të Bankës Qendrore mund të jetë keq kuptuar, prerjet e reja të kartponetës që ne presim këtë vit janë porositur që vitin e kaluar si pjesë e procesit të ndryshimit të emisionit të ri të qarkullimit monetar, pra të kartponetës shqiptare që është prezantuar vjet. Këtë vit ne presim 2 prerje të reja, të cilat në fakt janë shtyrë me 1-3 mujor, ndoshta edhe më shumë, pasi fabrikat cilat i kanë në prodhim janë prekur dhe ato nga pandemia dhe nuk janë gjendje ta dorëzojnë afatin që ne kishim parashikuar qershorin, pra ndoshta do të jetë shtatori ose tetori që do të na e sjelli këtë sasi kartponedhe, por kjo nuk na krijon asnjë problem neve, pasi edhe sasia që ne kemi në arkën stok, pra në thesarin e shtetit, që është në Bankën Qendrore, i siguron nevojat për likuiditet ekonomisë. Ne nuk kemi printuar dhe nuk do të printojmë para të reja, jashtë parametrave të qarkullimit monetar. Kjo është e panevojshme, jo vetëm se ne kemi likuiditetin e nevojshëm për të përgjigjur ekonomisë, sistemit bankar dhe të gjithë nevojave që ka tregu, por nga ana tjetër, në rast se ne do të bënim një printim ose një shtesë likuiditetit panevojshëm, do të kishim një inflacion në rritje dhe kjo pastaj do të shkaktonte rritje çmimesh, e cila nuk do të kishte asnjë efekt, do të kishte një efekt zero, pasi nuk do të kishte asnjë përfitim qoftë nga biznesi, ashtu dhe nga qytetarët shqiptarë. Dhe që ju përmendët sqarimin që unë bëra, pikërisht prandaj po. Jo, mbaroni mendimin sepse kemi një distancë kohore në lidhjen tonë, kështu që mbaroni mendimin pastaj ju pyes unë. Po, doja të thoja që me që ju përmendët intervistën që unë dhash në revistën Monitor, pikërisht doja të sqaroja në detaje këto element, pra është dëgjuar
teoria e helikoptermanit, pra e hedhjes së parasë me helikopter përkthehet Shqip, por nuk është tamam kështu, është thjesht injektimi direkt ose shpërndarja e parasë direkt nga Banka Qendrore tek qytetarët, e cila nuk ndodh. Banka Qendrore brenda kontureve të saj ligjore dhe detyrimeve dhe përcaktimeve ligjore, natyrisht që si këtu dhe në vendet e zhvilluara, por dhe në vendet e tjera në zhvillim, funksionon duke mbështetur qeverinë, pra duke mbështetur fiskun, duke në rast se deficiti buxhetor i përcaktuar me ligj zgjerohet, atëherë pra qeveria ka nevojë për likuiditet. Banka Qendrore është një nga siguruesit e likuiditetit, përveç nevojave tjera që mund të ketë qeveria, kur janë konsumuar nevojat e tjera, është e fundit në radhë, por është ajo e cila do të mbështesë qeverinë me likuiditet, por gjithmonë është fisku, pra është qeveria, është buxheti i shtetit, ai që shikon nevojat e ekonomisë dhe të qytetarëve për të kaluar një situatë krize, dhe Banka Qendrore është suporti, pra është mbështetësi i qeverisë në këtë rast. Nuk shkon Banka Qendrore direkt tek qytetari ose tek biznesi, nuk funksionon. Po. Atëre, nuk shkon Banka Qendrore te qytetarët e te biznesi, por ju thatë Banka Qendrore mbështet qeverinë me likuiditet. A mundet ju ndërpres një sekond këtu? Për të sqaruar për teleshikuesit, inflacioni është kur monedha, para qarkullon zhvlerësohet, dhe nëse mund bënim një analogji është me ndrimin e sistemeve kur kush mund të kishte në kohën e diktaturës rreth 1 milion lekë të vjetra, papritur paraja leku zhvlerësua, sa ato nuk kishin më vlerën që kishin pasur në një regjim, në momentin kur leku filloi të konvertohej. Pra kjo jep pak a shumë idenë e zhvlerësimit të lekut. Por në rast se qeveria, nëpërmjet stimulit të saj financiar, pra qeveria jep para bizneseve apo qytetarëve sikur qeveria sot po e bën. Por për të financuar këtë, qeveria emeton borxh. Dhe ky borxh blihet më pas nga banka. A nuk kemi efektin e printimit parave, por në mënyrë të tërthort? Sepse në teori, borxhet e qeverive, ashtu sikurse borxhet e kolektiviteteve lokale, të ndërmarrjeve tjera mund të blihen nga Banka Qendrore, dhe kjo po ndodh sot që flasim, guvernatori, ju e dini më mirë se unë, por për shembull shifrat që kam këtu tregojnë që tre bankat qendrore në botë, Banka e Japonisë, Fedi Amerikan dhe Banka Qendrore Europiane kanë filluar të blejnë borxhe të sektorit privat. Për shembull, Banka Qendrore Europiane ka sot 20% borxhet publik zonës euro dhe së shpejti do shkojë 25%, ndërkohë që ka 30% të borxhet publik gjerman. A mundet Banka e Shqipërisë të bëjë një gjë të kësaj natyre? Dhe a nuk do të ishte kjo printim në një farë mënyrë hedhje e një paraje te i limiteve? Atëherë, kjo që ju thatë është vazhdimi i politikës monetare të lehtësuese të një banke qendrore, të cilën ne e kemi parashikuar dhe e kemi komunikuar dhe në mbledhjen e fundit, në deklaratën e mbledhjes së fundit të Këshillit Mbikëqyrës, kur kemi thënë që Banka Qendrore do të vazhdojë me politikën e saj monetare lehtësuese, në rast se do të jetë nevoja, neve do të vazhdojmë me lehtësimin sasior. Pra, duke qenë që ne kemi ulur normën e interesit në nivelet minimale historike, në nivelin 0,5 dhe nuk ka një hapësirë shumë të madhe për të pasur një ulje e cila do të kishte efekt të ekonomi, një ulje të mëtejshme, megjithëse mund të bëhet edhe një ulje tjetër, por efekti do të jetë jo shumë i ndjeshëm, jo aq i madh sa ka qenë në herët e kaluara për të transmetuar politikën monetare në tregjet financiare. Banka Qendrore do të vazhdojë me një lehtësim sasior. Ajo që ju përmendët, që thatë, ka të bëjë me lehtësimin sasior, kur Banka Qendrore do të blente letrat me vlerë të qeverisë nëpërmjet sistemit bankar ose direkt, pra në një farë mënyrë kjo është dhe ajo që unë thash, pra që Banka Qendrore do të financonte deficitin buxhetor, por mund mos a financojë direkt, por duke blerë letrat me vlerë të qeverisë. Në rastin konkret, në Bankën Qendrore në Republikën e Shqipërisë, lehtësimi sasior do të bëjë vetëm në këtë mënyrë, pra duke blerë letra me vlerë të qeverisë shqiptare dhe jo letra me vlerë të tregut privat ose të korporatave. Në vendet e zhvilluara, ku tregjet e kapitalit janë të zhvilluara, kur kemi bursa dhe kur kemi indekset përcaktuara, tregjet të formalizuara, rregulla loje të mirë përcaktuara, bankat qendrore natyrisht që preferojnë të marrin edhe të ndërhyjnë duke blerë dhe pjesë të borxhit sektorit publik. Kjo ndodh në vende si Japonia, si Anglia, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Eurozonë, Banka Qendrore Europiane, natyrisht, pasi ka tregje kapitali dhe ka bursa dhe janë të përcaktuara, niveli i riskut mund të jetë niveli i riskut i këtyre tregjeve mund të jetë më i ulët se sa niveli i riskut qeverive.
Por tek ne kjo është e pamundur, pasi ne kemi një nivel të lartë informaalizimi, cili nuk e ka lejuar tregjet e kapitalit të zhvillohen mjaftueshmërisht, pra në rrethanat ku ne jemi, kjo mund të bëjë vetëm duke blerë letrat me vlerë qeverisë, duke financuar qeverinë. Ekziston si skenar? Gjithmonë dua ta theksoj, janë konsumuar. Ekziston ky skenar, ne e kemi komunikuar këtë skenar, e kemi theksuar, e kemi njoftuar, është një nga skenarët tanë, ky është skenari i fundit, në rast se qeveria do t'i ketë konsumuar të gjithë burimet e financimit, dhe ky është skenari, pra Banka Qendrore është e fundit në radhë si financuese, kjo është edhe sipas standardeve teorike dhe praktike që ndodh kudo në të gjithë botën. Dhe në rastin konkret, ky skenar do të ishte i fundit. Atëherë qeveria, në rastin konkret, ne e dim që qeveria po shkon drejt një eurobondi, doja të dija pikërisht komentin tuaj për eurobondin, edhe a mendoni se do të ketë sukses? Këtë do të thoja. Europa sot. Shqipëria nesër. Europa nesër. Moti u mundësua nga bioderma, biologjia në shërbim të lëkurës për herë e para, dhe Banaking, si vetë emri. Të do të thoja, në rasti konkret, qeveria po shkon drejt marrjes një eurobondi të ri, prej 650 milion euro. Nuk e di as unë, as qeveria nuk jam i sigurt nëse e di nëse do të ketë sukses 100%, pasi kjo situatë Pandemia ka ndikuar, kjo situatë krize dhe pandemia ka ndikuar në tronditjen e tregjeve financiare në gjithë botën. Megjithatë, rihapja dhe rikthimi në normalitet gradualisht po jep shenjat e para dhe unë besoj që tregjet financiare do të jenë më të gjallëruara gjatë qershorit, kur Ministria e Financave dhe Qeveria Shqiptare ka parashikuar për të dalë për këtë eurobond. Besoj që do të ketë sukses, por nuk mund ta parashikoj, dhe në rast se nuk do të ketë sukses, janë marrë masat nga ana e qeverisë që në shtator, deri në shtator, për të vajtur deri në shtator dhe për të dalë rreth shtatorit tetorit për një shumë rreth 650 milion dollar të eurobondit. Si të qoftë, në rast se eurobondi do të jetë i suksesshëm, qeveria do të kishte siguruar, do të siguronte nevojat e saj me likuiditet, me një sasi të konsiderueshme likuiditeti. Gjithashtu qeveria ka siguruar një likuiditet të nevojshëm gjatë kësaj periudhe, referuar dhe kredisë së Fondit Monetar Ndërkombëtar, e cila u dha në mënyrë të menjëhershme për 175 milion eurosh. Gjithashtu qeveria ka tërhequr dhe një sasi likuiditeti nga sistemi bankar shqiptar në një vlerë për 120 milion eurosh. Pra për nevojat akute imediate, qeveria e ka siguruar likuiditetin e nevojshëm, ndërkohë që kanë vazhduar dhe ankandet normale frekuente, të cilat organizohen nga Banka e Shqipërisë, por janë për letrat me vlerë të qeverisë shqiptare, për pjesën e lekut, pasi këto kanë qenë sigurimi nevojave në valutë. Në rast se do të kishte sukses, pra do të bëj mundur dhe eurobondi, për momentin qeveria do të kishte siguruar nevojat e saj për likuiditet dhe skenari ynë si Bankë Qendrore nuk do të ishte i nevojshëm për të përdorur. Sigurisht që ka parametra, pra gjithçka është e përcaktuar qartë në ligj, dhe ne do të shikojmë duke në funksion të performancës së buxhetit shtetit, atëherë do të funksiononte edhe skenari i fundit i lehtësimit sasior i Bankës Qendrore për të mbështetur qeverinë. Por unë gjykoj që në rast se këto nevoja me likuiditet do të plotësoheshin, mund mos ishte edhe nevojshme fare që të përdorej ky skenar, pasi qeveria do të ishte në gjendje të plotësonte nevojat e saj. Nga ana tjetër, sa më shpejt të vijë ngritja, sa më shpejt të fillojë ekonomia të rihapet, aq më shpejt do të ketë një përmirësim në mbledhjen e të ardhurave, në drejtim të menaxhimit të të ardhurave në buxhetin e shtetit, pra fisku do të përmirësohej. Ne po marrim parasysh vetëm burimet
e huadhënies, nga qeveria do të siguron të ardhurat, në këtë diskutim që po bëjmë bashkë, po ndërkohë që në rast se do të kemi një sezon mirë turistik dhe një ringritje të shpejtë ekonomike, natyrisht që do të përmirësohen dhe bilancet e qeverisë. Bilancet do të përmirësohet situata me të ardhurat e buxhetin e shtetit, pra situata do të shkojë drejt normalizimit. Kjo situatë natyrisht për gjitha këto elementë që unë listova dhe theksova në këtë diskutim që ne po bëjmë bashkë Endri, do të sillte një rritje të nivelit borxhit publik. Pikërisht pra guvernator. Kjo është pikërisht pra qartë tashmë. Domethënë duat ju pyes në këtë pikë për teleshikuesit. Nëse Endri me zotin Sejko do të hyni në një marrëdhënie private borxhi, dhe dikush do t'i jepte njëri tjetrit, mund të shkoni te noteri dhe të bëni një deklaratë notariale që një borxhi. Kurse qeveria në rastin konkret kërkon borxh nëpërmjet një letre me vlerë që është ose obligacionet ose bonët e thesarit për tregun e brendshëm ose eurobondi për tregun e jashtëm. Por ju e thatë, pra, domethënë kjo rrit borxhin. Tani, ju ndërpreva sepse dua t'ju citoj për të qenë korrekt me atë që ju keni thënë. Ju thoni, stabiliteti monetar dhe financiar është i panegociueshëm për Bankën e Shqipërisë. Pra, ideja është ekuilibri me stimulit fiskal qeverisë dhe stabiliteti monetar dhe financiar, deri në çfarë do të ishte i tolerueshëm borxhi i Shqipërisë dhe në cili nivel do të ishte i rrezikshëm. Sepse borxhi matet me produktin e brendshëm bruto, që është e mira e përgjithshme që prodhon një vend. Dhe unë kam këtu për shembull shifra për teleshikuesit se ne jemi përgatitur që kur na shkon 7% e produktit brendshëm bruto panikojmë. Ndërkohë që ka vende për shembull si Shtetet e Bashkuara të Amerikës që e kanë në 2023 mund të kaloj atë të 1946 me 106% produktit brendshëm bruto. Ai Japonia e ka 200% produktin brendshëm bruto. Italia e ka 135 dhe pritet të shkojnë 155%. Kështu që neve sa do ta kishim neve të rrezikshëm, sepse pastaj ideja është që gjithë këto të ardhura që ju thatë, kur fillon dhe funksionon ekonomia dhe qeveria mbledh të ardhura si një njeri që merr rrogën, shkojnë pastaj për të larë borxhin dhe jo për investime. Pra cili është ky moment në vlerësimin tuaj, si Bankë e Shqipërisë, që bëhet i rrezikshëm borxhi? Po, atëherë, para se t'ju kthej përgjigje për ta sqaruar nivelin e borxhit, doja edhe një herë të ritheksoja me që ju e përmendët stabilitetin monetar dhe financiar, thjesht për interes publikut për ta thjeshtëzuar. Stabiliteti financiar është i pacenueshëm, kur ne themi këtë si Bankë Qendrore, do të thotë që ne tregojmë kujdesin maksimal për shëndetin e bankave nivelit 2 në funksion të ruajtjes së depozitave të qytetarëve shqiptar. Pra ne duam të mbajmë bankat e shëndetshme që mos të cënohen kursimet dhe depozitat e qytetarëve shqiptar dhe kjo është shumë e rëndësishme. Ne duam ta kalojmë krizën duke mbajtur një faturë të shpërndarë, sikurse tham fillim, pa cënuar në asnjë mënyrë sigurinë e bankave të nivelit 2, pra sigurinë e depozitave. Kjo është shumë e rëndësishme dhe kjo është primare. Pra që mos ndodhi në 2001 në rastin e privatizimit, si mos ndodhi si në 2001 kur pati panik bankar dhe njerëzit u dytën nëpër banka dhe po, pikërisht, që mos ketë panik bankar, pasi kjo ka të bëjë me krizën e likuiditetit, por jo vetëm me bankat mund të cënohen, jo vetëm kriza e likuiditetit është më e rënda, që vjen ky paniku bankar ndikon tek likuiditeti, tek tërheqja e depozitave, por dhe ke përkeqësimi në themel në një situatë krize, në rast se fatura e krizës do të lidhej më shumë se do të ishte e nevojshme sistemit financiar dhe sistemit bankar, atëherë do të prisheshin treguesit dhe parametrat kryesorë sistemit bankar, në ato përmasa që mund kërkoheshin shtesa kapitalit të cilat aksionerët mund mos i përballonin dhe mund mos i siguronin, dhe në këtë situatë bankat nuk do të ishin gjendje të respektonin detyrimet e tyre që janë depozitat. Ne do duam që ta parandalojmë dhe do ta parandalojmë këtë situatë. Për momentin bankat janë të shëndetshme, kemi theksuar shumë herë, por në rast se fatura e krizës do të kalonte bankave, atëherë bilancet e tyre do të përkeqësoheshin dhe ne nuk do ta lejojmë që kjo të ndodhë. Pra kjo është ajo që ne themi, kjo është pa negociueshmëria e sistemit financiar, stabilitetit financiar. Do duam bëjmë maksimumin nëpërmjet ndryshimeve rregullative, nëpërmjet masave makroprudenciale, bashkëpunim me sistemin bankar, gjithmonë pa cënuar parametrat kryesor, pasi mund të kalojë kriza të ndihmohen bizneset, por të dëmtohet sistemi financiar dhe pasojat e cilit do të shfaqen në një kohë të mëvonshme. Mirë, në teori, guvernator, mund të shkaktojmë një krizë të dytë dhe më të fortë pastaj. Në teori, guvernator, duke çuar me falë, vetë një parantezë, në teori, duke çuar në 0.5 normën bazë, juve keni bërë të
jo interesante që Endri parat e veta të fusin bank. Endri diku duhet të investoj, ose në imobiliare, dhe sot është, të themi se duke mos pasur fonde investimesh në Shqipëri, neve investojmë ku diun në të mira materiale, në pronat palueshme. Kështu që në teori, duke ullur normën bazë legut, nuk duhet ketë shumë depozita në për banka, në teori po. Në praktik pastaj? Endri, e vërtet, po përpiqemi atëherë të shpjegojmë thjesht, pasi kemi hyrë shpjegimit të definicioneve dhe të intervistë didaktike, guvernator. Makroekonomike që kanë bëjnë dhe me inflacionin, dhe me politikën monetare, dhe me situatën e stabilitetit financiar, por sigurisht është e vërtet ajo që ju thatë, por politika monetare lehtësuese, me uljen e normës interesit, si në drejtim të aseteve, ashtu dhe të detyrimeve, pra si në drejtim kredis, ashtu dhe depozitave, është e pandarë. Në qoftë se ne ulim normën interesit, transmetimi politikës monetare shkon jo vetëm të kredit, por dhe të depozitat. Pra, nga njëri ka ndryshon ullet norma interesit, përfitojnë kredimarsit, por humbasin depozitusit në drejtim të interesave. Kjo do të ndodhë të është e pamundur. Në fakt, politika monetare stimuluse ka pikërisht të qëllim, pra për të nxitur kreditimin, konsumin dhe investimet. Dhe në rastin konkret do të nxiste investimet, pra që njerëzit mos kishin interes të mbanin parat në banka, por të investonin në ekonomi, të blenin pasurit tjera, paraja të qarkullonte, pra do ndikonte jo vetëm që të rrite kreditimi me një normë, me një kosto më tullët, por nga krahu tjetër dhe depozitat bankare të përdoreshin në ekonomi. Kjo është mënyrë teorike definitive, ajo që synon politika monetare lehtësuese. Në fakt, realiteti është që depozitat e bankave me gjithë normat e ulta të interesit janë rritur në vazhdimsi. Ne kemi dashur që të rriteshin investimet e ekonomi, natyrisht ne do donim që bankat të jenë shëndetshme dhe të kenë depozita dhe kanë depozitat mjaftueshme. Raporti kredit depozita në Republikën e Shqipërisë është shumë është 50-50%, pra 50% totalit aseteve të bankat, aktiveve të bankave janë depozitat lira, pra nga 9.5 miliard, rreth 4.ca miliard, më pak se 4.5 janë kredi, pjesa tjetër janë depozita, me cilat bankat i kanë të vendosura, me bankat tjera korespondente, ose kanë investuar letra me vlerë të ndryshme, sikurse ishte edhe eurobondi i qeverisë, me këto likuiditetet lira bankat morën pjesë. Por ka disa parametra cilat janë, po unë po përpiqem ta shpjegoj thjesht tash për efekt të leshikuesve, depozitat janë rritur, pra pavarësisht nga kjo situatë, depozitat janë rritur me gjithë normat e ulta të interesit. Gjithsesi, këto janë efektet e politikës monetare lehtësuese. Ndërkohë që pjesa tjetër, kur ne themi për politikën monetare, kur themi që ne duam të ruajmë, pra nuk cënojmë stabilitetin financiar nga njëra anë, por edhe nuk cënojmë as politikën monetare nga ana tjetër, është që ne duam të ruajmë nivelin e inflacionit. Pra, duam të ruajmë bankat dhe të ruajmë dhe çmimet, duam të ruajmë depozitat, duam të ruajmë çmimet, që do të thotë që ne përpiqemi që nëpërmjet politikës tonë monetare të parandalojmë, të mbajmë një target të caktuar inflacioni, i cili është 3% aktualisht. Kemi qenë në një situatë deflacioniste, në fakt, jo kjo krizë e sjell prej pandemisë, po kriza e pas 2008-s ka sjell një situatë deflacioniste në të gjithë botën, dhe praktikisht bankat qendrore kanë qenë në të kundërtën e sjelljes së tyre historike, kur janë përpjekur ta mbajnë kontroll për ta ulur inflacionin, ndërkohë që tashmë janë përpjekur për ta rritur pak inflacionin në nivelin e 3%. Kjo krizë do të deformoj pak situatën, është për tu parë, akoma ne mbetemi në nivel të ulët inflacioni, por gjithsesi pa bërë përshkrimin e detajuar se do të ishte pak i komplikuar dhe kompleks, qëllimi kryesor është që ne të ruajmë një nivel të caktuar të çmimesh, pra mos ketë rritje të çmimesh për qytetarët shqiptarë, ne do donim që nëpërmjet politikës tonë monetare të mos sënojë niveli të çmimeve. Vim te borxhi, guvernator, që ju pyeta pak më parë. Kto janë ato që ne themi? Themi tek borxhi. Sa është pra i rrezikshëm për financat e shtetit shqiptar borxhi, deri në cili nivel produktit brendshëm bruto? Jemi me guvernatorin, apo ra linja? Presim pak qaset në rrët e shikues, jemi me guvernatorin Gent Sejko, nga Banka e Shqipërisë në këtë lidhje të drejt për drejt. Presim pak sa rivendosim lidhjen me të. Është interesante ajo që guvernatori është duke thënë për mënyrën se si po operohet deri tani në lidhje me përballimin e
krizës, ndërkohë që është me interes për të parë edhe nëse do të shtyhet apo jo më tutje efekti. Po, e kemi atëre? Po. Guvernator ndjes për këtë shkëputje, problemet e direktës, ju dëgjoj nderuar, atëre... Unë të dëgjoj mirë. Okej, ndjes atëre për këtë shkëputje, problemet e direktës, pyetja në lidhje me nivelin e borxhit, deri në cili nivel do të ishte i rrezikshëm ai për financat e shtetit shqiptar. Atëre po thoja, se unë për e lidhja, Endri, që nuk kemi një nivel të përcaktuar borxhi që do të quajë niveli i rrezikshëm, pasi sikurse edhe juve po listonit disa shtetet zhvilluara, si Japonia dhe shtetet tjera që janë nga shtetet më të forta në botë, me ekonomi më të forta, kanë një nivel borxhi që është mbi 100%, me raport me prodhimin e brendshëm bruto, raport me GDP-n. Niveli ynë i borxhit ishte 72% dhe ulëm deri në nivelin e 65%, pasi miratuam edhe një rregull fiskal, një ligj që na detyronte për të ulur borxhin, pasi po shkonim drejt një politike monetare konsoliduese, e cila do thot ulje e nivelit borxhit publik. Tashti kjo krizë na detyroi që neve, qeveria shqiptare, ta ndryshojë objektivin e saj, të shkojë drejt një politike fiskale lehtësuese, gjithë këto vështirësi, gjithë këto paketa, këto masa, ky reagim i nevojshëm ndaj kësaj krize do të bënte që të rritej niveli i borxhit. Në të gjithë shtetet po të shohim, shtetet e zhvilluara dhe shtetet pa zhvilluara, pavarësisht nga niveli i tyre i borxhit në raport me GDP-n, si pasojë e pandemisë, ne kemi një rritje të nivelit të borxhit të tyre midis 20 dhe 30%. Pra, në shumicën e shteteve, pothuajse në të gjitha shtetet e prekura, niveli i borxhit është rritur me 20 dhe 30%. Dhe normalisht unë nuk mund të them se sa do të rritet, ne do të shohim, pasi shifrat ndryshojnë, muaj pas muaj, parametrat ekonomik dhe makroekonomik ndryshojnë. Unë nuk e di eksaktësisht se sa do të rritet niveli i borxhit, pasi ne të kemi shfrytzuar gjithë ato burime huash që përmendëm, dhe se si ekonomia jonë do të reagojë, sa fleksibël dhe sa absorbuese do të jetë ekonomia jonë ndaj këtyre goditjeve që vijnë nga pandemia. Por natyrisht edhe ne mund të kemi në shifrat përafërta një rritje të nivelit borxhit, sikurse edhe shtetet e tjera. Sa më ulët të jetë, sa më mirë ta menaxhojmë në situatën, sa më ulët të jetë niveli i borxhit, aq më mirë do të ishte për ekonominë shqiptare, por që niveli i borxhit do të rritet, kjo është e gjithë pranuar, e kemi deklaruar dhe në deklaratën e fundit të Këshillit Mbikëqyrës Bankës Shqipërisë, që është e pashmangshme një rritje e nivelit borxhit publik. Sigurisht që si në raport me rritjen ekonomike, e cila parashikohet që të jetë me rënje në këtë vit, dhe në rast se ne do të reagojmë shpejt, pandemia do të përfundojë gjatë periudhës verës, nuk do të kemi një kthim të dytë, ekonomia do të fillojë ringritjen. Gjysma e dytë e vitit 2020 parashikohet me një rënje ekonomike dhe viti 2021 është viti që parashikon rikthimin e rritjes ekonomike, po kështu dhe niveli i borxhit në funksion të ringritjes ekonomike do të vitë duke ulur përsëri. Pra ne do të pranojmë një rritje të nivelit borxhit, shifrën nuk mund ta themi, unë përmenda shifrën e shteteve tjera, në mesatare është nga 20 deri në 30% rritje e nivelit borxhit në shumë shtetet goditura ekonomikisht nga pandemia. Mund të jetë një shifrë e ngjashme për Shqipërinë, mund të jetë dhe më pak, të nuk e dim, por nga viti 2021 me ringritjen ekonomike do të fillojë përsëri dhe objektivi i uljes së nivelit të borxhit publik, i cili natyrisht do të kërkojë dhe ai kohën e tij, do të kërkojë, nuk është se ne do të ulim brenda një viti, do të kompensojmë gjithçka, mund të kërkojmë më shumë se një vit. Kjo krizë ekonomike, kjo goditje, ky impakt negativ në ekonomi mund të kërkojmë më shumë se një vit, por e rëndësishme është që ne të jemi të qartë që kjo është një krizë kalimtare dhe viti 2021 të sjellë ringritjen. Pastaj do të shohim se sa kohë do të na duhet për të kompensuar pasojat e krizës. Rëndësishme është që gjithashtu të ruajmë zinxhiret e prodhimit, kemi sa më pak Jemi në 5 minutat e fundit dhe unë kam 4 pyetje, mund t'i shkurtoj në 3, po të bëj një pyetje shumë shpejt dhe shumë shkurtimisht ndoshta nga ana juaj, si po ecën fondi i parë i garancisë. Qeveria ka vënë, ju e përmendët në fillim, 2 garanci, ka garancia parë, fondi i parë i garancisë sovrane, pra ku qeveria del garante për bizneset, ishte për pagesat. Po kjo, sipas juve vetë, një konferencë për shtyp është vetëm 10% e këtij fondi garancie është përdorur, ndërkohë që pritet të detajohet fondi i dytë i garancisë, ai për bizneset në nevojë. Pse ka kaq pak interes guvernator? Po lutem shkurt nëse është e mundur. Po deri tani normalisht janë përdorur,
Nga fondi parë i garancisë janë 260 raste, pra 260 bizneset cilat e kanë përfituar me një vlerë rreth 3.6 miliard lekë ose ekuivalenti 29 milion euro. Pra 29 milion euro në 260 raste janë përdorur dhe ka rreth 350 aplikime tjera cilat janë në proces. Që do thotë rreth 30% e fondit parë të garancisë e totalit, pra 100 milion është përdorur. Ka ndryshuar shifrat, e qartë, nga 10 ka shkuar 30, e qartë. Është 30, shifrat ndryshojnë çdo ditë, edhe kjo shifër që unë kam sot është e para disa ditëve, pasi na duhet ditë që neve ti azhornojmë shifrat. Shifra sot mund tjetë më e lartë, mund tjetë 30, 31, 32, unë nuk e di. Kjo shifra për 29 milion euro është javës kaluar. E të premtes, pra deri të premten e javës kaluar, që t'jemi sakt atëherë, të bëjmë një katof, janë 260 raste me 29 milion euro. Natyrisht që po vazhdon të elaborohet, klientët kanë kërkesat e tyre, por bankat gjithashtu, pavarësisht nga garancia e qeverisë, kanë disa kritere risku të cilat janë për të marrë parasysh, pasi bizneset, sidomos bizneset e mëdha, kanë ekspozimet të mëdha në më shumë se një bankë, të cilat kërkojnë një analizë saktuar risku dhe do të marrë kohën e saj. Pra, garancia, sikurse e thanë dhe disa bankjerë, disa drejtues bankash, nuk është një automat që prodhon kesh sapo e shtyp, por është një instrument i cili krijon lehtësi biznesit për të tërhequr, për të mbuluar nevojat e pagesës pagave, por do kohën e vet të procesohet dhe ka disa kritere risku të cilat bankat po i marrin parasysh. Kjo është në lidhje me garancinë e parë, lidhje me garancinë e dytë, ajo sapo është firmosur, nuk është bërë akoma efektive, do të shohim kur kjo garanci të bëhet efektive, si do të funksionojë. Guvernator, ju keni bërë të ditur një shifër që cila duhet të jetë dinamike dhe ajo mund të ketë lëvizur për rreth mbi 20.000 biznese që kanë kredi pranë bankave me një nivel rreth 2 miliard euro që kanë përfituar nga shtyrja 3 mujore e kredive, e cila dhe kjo në origjinë nuk duhet ishte kaq automatike, por që me sa duket në praktik, të paktën sipas informacioneve që unë kam, por që nuk janë aq të sakta sa ju keni, ka funksionuar në mënyrë automatike. Bankat e kanë ndjekur këtë lloj direktive, ke pasur probleme, e kanë pranuar kërkesat që kanë ardhur, qoftë nga individët, qoftë nga biznesi. Unë pyetjen e kam për ç'do të ndodhë deri kur të mbarojë ky afat i ristrukturimit kredive në qershor, do të shtyhet më tej, do të bëni një vlerësim në atë moment, dhe apritet të rritet bilanci negativ i bankave. Po, atëherë bankat kanë aprovuar 99% të rasteve, të aplikimeve, të cilat përbëjnë të vlerë prej 2.1 miliard euro, është 2 miliard e 100 milion euro në total të kredive të shtyra, të ristrukturuar ose të shtyra për një 3 mujor. Pra bankat kanë reaguar në mënyrë proaktive. Tani po vjen momenti në fund të majit që mbaron afati këtij 3 mujori dhe ne në bashkëpunim me sektorin bankar, po veçanërisht ne në Bankë Qendrore jemi duke parashikuar, duke bërë analiza dhe parashikuar disa skenarë të caktuar për të parë efektin që do të ketë një ndryshim tjetër regulativ në këtë drejtim. Natyrisht që bizneset janë vështirësi, natyrisht që do të duhet të ndërmerret një veprim tjetër, por se si dhe sa konkretisht ne do duhet ta shqyrtojmë me thellësi dhe me maturi në mënyrë që të mos bëjmë atë që unë thash më parë, pra të godasim bankat e nivelit 2. Sigurisht që deri në fund të majit ne do të detyrohemi që të marrim një vendim tjetër, pra të krijojmë një lehtësi bankave për të bërë një shtyrje tjetër në kohë ose ristrukturim tjetër, sidomos për ata individ ose biznese që janë të goditura më shumë nga kriza. Jemi duke marrë në konsiderat këtë element, por gjithashtu jemi duke bërë llogaritje për të parë efektet, për të parë implikimet, gjërat janë komplekse, pra nuk është thjesht një vendimarrje e thjesht po e shtyp, por që vendimarrje shumë komplekse, pasi ne nuk duam që ta kalojmë faturën e krizës nga sektori privat të tërë tek sektori bankar, po duam ta shikojmë me kujdes, pra të ketë një ndarje proporcionale të faturës krizës midis aktorëve në treg. Natyrisht që bankat janë likuide, por
ky likuiditet ka një limit, ka një cak, raportet dhe rreshtet kanë disa caqe dhe pikërisht për të respektuar këto caqe për të ruajtur shëndetin e stabilitetit financiar, ne jemi duke i parë me shumë kujdes vendimarrjen për një shtyrje tjetër. Sigurisht që do të jetë e nevojshme, pasi nga kahu tjetër, në rast se ne nuk do të reagonim, në rast se bankat nuk do të reagonin dhe s'do të bënim ndryshime regulative, nuk do të pranojë një shtyrje tjetër, bizneset do të ishin pamundura për t'u përgjigjur bankave nivelit 2 dhe sigurisht që do të ishte jo mirë jo vetëm për bizneset, por edhe për bankat. Në funksion të kësaj situate, ne po marrim në analizë situatën dhe ajo që do të bëjmë do të publikohet shumë shpejt, pa mbaruar maj, pra deri me datën 31 maj, ne do të bëjmë të ditur masën e dytë në drejtim të lehtësisë që do të krijohet bizneseve nga ana e bankave të nivelit 2. Dhe kjo është ajo që ne po bëjmë. Mund të ketë një shtyrje 3 mujore, mund të ketë një ristrukturim deri në afat më të gjatë, këtë po e shohim me kujdes, nuk mund ta them pasi nuk e kemi marrë. Ky është një vendim që i takon Këshillit Mbikëqyrës Bankës Shqipërisë. Departamentet, ekspertët e Bankës Shqipërisë po bëjnë analizat. Kjo analizë do të prezantohet Këshillit Mbikëqyrës në mbledhjen e radhës dhe në bazë të vendimarrjes së Këshillit Mbikëqyrës Bankës Shqipërisë, ne do të publikojmë vendimin e marrë. Guvernator, pyetja e fundit, zgjidhni vetë 2 minuta kohë kemi përpara se ta ndërpresim dhe unë t'ju falenderoj për këtë kohë kaq të gjatë që na kushtuat. Pyetja e fundit për krizën ekonomike. Unë e preka pak në fillim kur thash se kryeministri mendon që fundi i vitit ju do të na gjejmë me një rritje, juve thatë keni folur për varfëri. Dhe juve tani pak më parë thatë që kriza është kalimtare, në 2021 presim ringritje ekonomike. Pak më parë kam pasur një komunikim me ish-presidentin, ish-themeluesin dhe ish-presidentin e Bergjit, Bankës Europiane për Rindërtim dhe Zhvillim, ekonomistin, bankerin, Jacques Attali, i cili ishte jashtëzakonisht alarmant, pesimist, dhe më tha që kjo krizë, të cilës nuk ja masim ende sot mirë për masat e saj, është më e rëndë se kriza e 29-ës. Një koment për këtë? Apo ju vazhdoni të jeni optimist dhe nuk ndani pesimizmin e dikujt tjetër? Unë nuk jam as pesimist, as optimist. Unë përpiqem të jem realist dhe përpjekja ime për të qenë realist, natyrisht mirë është njeriu të jetë optimist. Optimizmi ka vetëm pasoja pozitive, në fundit duke qenë optimist ndikon në mënyrë optimiste edhe në vendimarrje, por gjithsesi, bazuar në analizat dhe treguesit statistikat që ne kemi, përgjithsisht ne jemi realist. Dhe shpeshherë realizmi shihet si shenjë konservatorizmi që ka banka qendrore. Megjithatë, në lidhje me statementin me atë që ju thatë, nga Jacques Attali, unë do thoja që nuk mund ta përcaktojmë akoma nëse kjo krizë do të jetë më e rëndë se kriza 1929-ës ose jo. Mund të jetë më e rëndë, mund mos jetë më e rëndë. Nuk mund bëjmë dot një krahasim eksakt me krizën e asaj periudhe, pasi bota ka qenë në një situatë ndryshme, situata ekonomike, sociale, ka qenë në një kontekst komplet krejt të ndryshëm nga i sotmi. Bota ka pasur një nivel më të madh varfërie, një standard shumë më të ulët. Në atë kohë kriza barazoi me gavetën e supës, pra ne shohim, po të shikojmë dokumentarët vjetër, rreth të gjata njerëzish për një pjatë supë, ndërkohë që sot nuk jemi në këtë situatë, pra sado e fortë jetë kriza, ne jemi të gjithë të ndërgjegjshëm që nuk do të shkojmë drejt radhës për bukën e gojës, por njëkohësisht ne po përpiqemi që të ulim ndikimin e krizës në financat e bizneseve dhe familjeve shqiptare dhe e njëjta histori është në të gjithë botën, pra sa do të jetë humbja e kësaj krize dhe njëkohësisht ne duhet ne shohim të lidhur me nivelin e papunësisë, pra me nivelin e falimenteve që mund të kenë bizneset, e transmetuar pastaj në nivelin dhe në rritjen e papunësisë. Natyrisht ne do të kemi një rritje të nivelit të papunësisë, do të kemi një rënje të ekonomisë, pra do të kemi një situatë recensioni. Kjo situatë nga analizat e institucioneve të ndryshme ndërkombëtare, Fondi Monetar, Banka Botërore, Banka Europiane për Rindërtim dhe Zhvillim, bankat qendrore të ndryshme, Banka e Shqipërisë për Shqipërinë kanë parashikime të cilat janë të paraafërta, nuk ka rëndësinë nëse dikush thotë është -7 apo -6 apo -8. Rëndësi ka fakti që është e gjithë pranuar që do të ketë një recesion dhe sigurisht që ky recesion është midis ekonomik për vitin 2020 është midis raporteve -8 dhe -5%. Pra mund të ketë një rënje ekonomike në nivelin e -8 dhe -8%, të cilën nuk mund ta përcaktojmë dot sakt tani.
Por të gjithë janë, dhe nuk mund ta themi do të qartë tani nëse kjo krizë do të jetë më e rëndë se 1929-s ose jo, pasi janë kontekstet totalisht të ndryshme ekonomike. E rëndësishme është që ne jemi të qartë që kjo është një goditje kalimtare, e cila vjen nga faktori shëndetësor, pra kjo nuk është krizë financiare e cila vjen nga sektori financiar, siç erdhi në 2008, por është një krizë e cila erdhi nga sektori shëndetësor dhe goditi prodhimin, goditi biznesin si pasojë e mbylljes dhe shkaktoi elementet e tjerë zinxhir, rritjen e papunësisë e kështu me radhë, dhe sigurisht që kjo krizë gjeti sistemin financiar në një situatë më të mirë se sa kriza e 2008-s, por nga ana tjetër pasoja dhe efektet negative të kësaj krize në sistemin financiar do të shihen në periudhat e mëpasme. Pasi sigurisht që dhe sistemi financiar do të ketë ndikimin e tij negativ nga pasojat e kësaj krize në disa muaj më pas reflektim, ndoshta edhe në vitin 2021. Duhet kuptojmë që kjo është një krizë kalimtare, duhet mos ta shohim me fatalitet, natyrisht që duhet jemi realist, jo pesimist, por s'duhet bijem në fatalitet. Palët të gjithë aktorët në treg, si aktorët privat, ashtu dhe publik, duhet kuptojnë që fatura e krizës duhet të ndahet, natyrisht që barrën më të madhe e merr fisku, ne e diskutuam, qeveria është e para që merr barrën më të madhe, por të gjithë aktorët, sektorët, industritë të caktuara, sektori financiar dhe sektori publik do të ndajnë faturën e kësaj krize dhe natyrisht që dhe individët do të preken. Sa më shpejt filloj rëngritja, sa më kalimtare, sa më të qartë jemi, sa më pak fatalist jemi, aq më mirë do të rëngrihemi, aq më shpejt do të rëngrihemi. Dhe ardhmja do të jetë më e mirë. Viti 2021, në rast se ne nuk do të kemi rikthim përsëri të situatës pandemisë, do të jetë një vit i ringritjes ekonomike, një vit pozitiv. Guvernator, por sa afërmi kemi sezonin turistik, sezonin e verës, i cili do të na tregojë. Po. Guvernator, ju falenderit shumë për kohën dhe tonet e thjeshta me cilat na shpjeguat situatën në cilën ndodhemi. Faleminderit, Andrej, faleminderit. Nderuar teleshikues, ishim me Gent Sejkon, guvernator i Bankës së Shqipërisë. Do të kalojmë në një ndërprerje publicitare, do të themi pas pak për të ndjekur protestën e radhës, mitingun e radhës të Aleancës për mbrojtjen e teatrit. Qëndroni me ne, rikthehemi pas pak.